Kryeministri Izraelit Netanyahu është zotuar të hënën për një përgjigje të ashpër pas sulmit dekiprurës që ka lënë të vrarë 12 fëmijë në lartësitë e pushtuara të Golanit. Teksa diplomatët po bëjnë përpjekje për të shmangur një përshkallëzim tensionesh mes Izraelit dhe Hezbollahut. Pas një vizite në vend ku ka ndodhur sulmi së dielës, Netanyahu ka thënë se shteti Izraelit nuk mund ta pranojë këtë gjë. Përgjigja që do vi do jetë shumë e ashpër. Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara kanë fajsuar Hezbollahun për këtë sulm, i cili ka nisur sulme pothuajse çdo ditë kundër Izraelit, që kur ka nisur lufta e Izraelit në Gaza në tetor të vitit të kaluar. Hezbollahu është grupi i Libanit dhe përkra Hamasin në Gazë. Si Hezbollahu ashtu dhe Hamasi gëzojnë përkrajen e Iranit, por janë grupe të shpallur terroriste prej Shteteve të Bashkuara dhe fuqive të tjera. Ministri i Jashtëm i Libanit, Abdullah Habib, ka thënë se po bën përpjekje diplomatike për të zvogëluar përgjigjen e pritur izraelite. Izraeli do mund të përshkallëzojë situatën në mënyrë të kufizuar dhe Hezbollahu do veprojë i njëjtë. Këto janë garancitë që kemi marrë, ka thënë Bo Habib në një intervistë. Shumë analistë të tjerë kanë thënë se ky është skenari më i mundshëm, pasi Izraeli mund të rëndohet shumë nëse lufton në dy fronte. Shtetet e Bashkuara, Franca dhe vendet e tjera thonë se po bëjnë gjithashtu përpjekje që të shmangë një përshkallëzim të situatës.